Gara për Durrësin. Partia Demokratike Zyrtare nuk ju rivalizon. Si çdiet, nuk nxorën një kandidat për bashkinë e qytetit ku ju garoni. E sheh këtë si një forcë tuajën apo si një dobësi nga krau i Ali Bejajt, nga Partia Demokratike Zyrtare? Mendoj që nuk është asnjëra as tjetra vira. Unë mendoj që është një budnet ose një sinergji pozitive që demokratët i kanë dhënë kësaj gare, sepse me thënë të drejtën, këtë garë e shohim si një garë për qytetin tonë, për Durrësin. Dhe në këtë rast i falenderoj edhe gjithë demokratët që kanë gjetur konsensusin që të jemi bashkë në këtë garë me një kandidat. Dhe jo vetëm demokratët, por këtu do të thotë të gjitha forcat politike pa përjashtim. Dhe çdo qytetar që ndjehet në opozitë në këtë qytet. Dhe kjo, me thënë të drejtën, ka dhënë shumë optimizëm për këtë garë. Po mirë, ju dollët nga primaret që bëri zoti Berisha. Gjithsesi e tham që ishit jeni një figurë e cila u mbështet nga e gjithë Partia Demokratike, një figurë konsensuale. Ka qenë kjo pasojë e formimit tuaj apo ka të bëjë me faktin që ju nuk keni qenë një partizan i flaktit zotit Berisha? Së pari unë duhet të them që jam antar i Partisë Demokratike që në Thelim, që në qytet studenti. Pra, qasja ime me Partinë Demokratike është e hershme që në filles. Dhe ndofta raportet e mija me gjithë demokratët janë të tilla që kam raporte shumë të mira. Për sa i përket sa që ju thatë që është vërtet që unë kam dalë nga primaret, është vërtet që unë jam regjistruar me koalicionin Bashkëfitim, pa diskutim, por tani më nuk jam kandidat thjesht një koalicioni, po jam e theksoj forte, jam kandidat i të tërë opozitës në Durrës. Pra, i opozitës politike, por edhe i opozitës qytetare. Ka rëndësi shumë të themi këtë, se në moment që të gjithë duhet të kuptojnë që në të garë, së pari nuk hym thjesht për përfaqësuar një forcë politike. Paktën në atë çfarë unë ndjej, unë jam në të garë për të përfaqësuar qytetin tim. Qytetin e cilën kam 54 vjet, kam lindur, kam hetuar, kam krijuar familje, dhe besoj të vazhdoj gjithmonë, dhe jam kandidat i qytetit. Në të moment, i kam bërë gjithë të rrugtim që jo thatë, kam qenë përfaqësues i lartë të Partisë Demokratike në Durrës, kam kaluar primaret, jam zgjedhur për të qenë pjesë kandidat i koalicionit, por tani më jam kandidat i gjithë qytetit Durrësit, pa përjashtim.